Reflektimet janë krejt normale. Kapërcimet kemi bërë gjithë në momentet caktuara. Edhe unë kam bërë. Kem pas jam ofenduar. Por jam penduar. Por kjo nuk do të thotë që për hirë të një interesi shumë të madh të qytetarëve, ne të mos ulemi në tavolinë të bisedojmë dhe të gjejmë rrugën se si t'i kundërvijemi qeverisë dhe të bëhemi forcë e vërtet që pretendon të vijë në pushtet. Dhe gradualisht, edhe me reflektimet e shumë kolegëve të tjerë. Pra ju mendoni që Bardhi dhe Berisha kanë reflektuar pas gjithë akuzave që kanë thënë ndaj njëri tjetrit dhe janë ulur për një qëllim më të madh se sa qëllime personale. As diskutohet, Dhe unë nuk njelem fare në kuadrin e akuzave personale. Po pse nuk reflektojnë edhe për Bashën, për akuzat që kanë thënë për Bashën? Pse reflektojnë vetëm për njëri tjetrin? Dakord, edhe kësaj desha t'i jap një përgjigje. Por sikurse keni parë, veprimet e Lulzim Bashës janë për të ruajtur këtë statu quo në Partinë Demokratike. Ai u largua, më pas u tërhoq nga ky veprim, zhvilloi kuvendin në kundërshtim me u zgjodh kryetar partie, zhvilloi kuvendin në kundërshtim me vullnetin e shumicës së atij grupi që e mbështeste. Me sa duket edhe ky grup e pa që këtu kemi të bëjmë me një lojë që është në funksion të Edi Ramës, jo të interesit të qytetarëve dhe të votave që ne kemi marrë në 2021-shin për të përfaqësuar demokratët dhe votuesit. Kështu që ky grup kuptoi që është më e udhës që të bashkohemi dhe të përqendrohemi tek Edi Rama, se sa të vazhdojmë këto grindje brenda vetes, të cilat në fund të fundit u i qojnë tek mulliri i Ramës dhe jo të objektivi që kemi ne për të fituar zgjedhje. Por as zgjidhen duke pasur prap një person që e shigjetojnë dhe e sulmojnë dhe i drejtojnë gishtin për çdo gabim që bëhet? Se ju thoni kemi reflektuar dhe jemi bashkuar ne, po është prap një person tjetër që shigjetohet gjatë gjithë kohës, ai personi që i është thënë ke yllin në ball, je më i miri, është lideri, do na sillin fitore etj. Me radhë. Dhe nuk e ka thënë vetëm Berisha, ka thënë dhe zoti Gazmend Bardhi. Gazmend Bardhi i çonte mesazhe personave të ndryshëm të Partisë Demokratike, hajde mbrojmë Selin datën 8 janar, se do na e marrë Berisha. Shikoj, nuk ju thash edhe një herë, këto nuk janë themeloret. Themelori është atë që duhet përcaktoj qendrimin ton. Themeloria është si do të përballojmë Edi Ramën. Dhe këtu do të shikosh lëvizjet dhe qëndrimet e të gjithë grupeve që kanë qenë brenda PD-s. Lulzim Basha, për mendimin tim, këtu jam i sigurt që nuk ndaj të njëjtin mendim me Kreshtikun, ai është ku nuk mbështet mendimin tim. Mendoj që po punon për Edi Ramën. Ka hyrë në një aleancë me Edi Ramën, gjitha veprimet që bën është për të ruajtur statu quo e sherrit dhe të grindjes brenda Partisë Demokratike, e cila i shërben, në fund fundit i shërben Edi Ramës. Kjo është edhe arsyeja që ne jemi shprehur publikisht që çdo njëri prej deputetëve të Partisë Demokratike që ka dalë nga zgjedhjet e prillit, 25 prillit të 2021-shit, është i mirëpritur. Pavarësisht zhvillimeve që kemi pasur. Do vetëm një pyetje. Ju personalisht dhe ju gjithë grupimit tuaj. Në rast se do po, zoti Çollaku, ndjes. Po ta mbaroj mendimin. Domthonë sigurisht kemi përjashtuar, Lulzim Bashën dhe Engeleta Adibejën. Pse? Për ato që kanë bërë deri tani këta dy individ në dend të Partisë Demokratike. Deri para një muaji në këtë treshën e përjashtuarve ka qenë edhe Gazbardi. Madje shprehet ishin alianca, se si thonit, Ali Basha, Ali Bardhi, Bardhi Basha, se që ishte deformimi dhe jemë. Ok, tani, pa. Gaz Bardhi që deri para 2 muaj, apo 1 muaj ishte në pjesën, se përshë sigurisht këtaj i përgjishëm, pasaj këtaj i grupit, në aliancën e Gazi, Bardhi, Brava, se si thoshe në emrat. Dhe ishi dhe punonin për Edi Ramë, dhe ishin penjë dhe Edi Ramës. Sot, janë apo s'janë më? Pra, cili është kriteri, Mondi, për të përcaktuar se kush është në shërbim Edi Ramës apo jo? Gazi, për shembull, nga dje është amnistuar, ose Agroni, ose, ku diun, se po marrim të Gazi, me që është, pra, çfarë unë po them është që ne duhet të jemi të vërtet me njëri tjetrin. Nuk është, as Gaz Bardhi s'ka qenë pengi Ramës, as Lulbasha s'është pengi Ramës, as Engeledi s'është pengi Ramës, as Agroni, as Flutra. Janë njerëz që janë përplasur brenda PD-s. Dajte të themi të vërtetë siç kanë qenë. Nuk është peng, as kush. Por